është pa përgjegjësi totale, thot opozita në Kosovë për mungesën e pajisjes së qytetarëve me dokumentat e identifikimit. Do të vazhdojmë ta diskutojmë të çështje në fakt edhe në ditën e vazhdim, sepse vërtet është shumë e rëndësi. Po citoj si shta në fakt përfaqësuesi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, thot pasaporta është identifikimi i shtetësisë, pra është një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe bëhet edhe më i rëndësishëm për një shtet të ri si Kosova që ka luftuar kaq shumë për të bërë e pavarur nga Serbia. Do të rikthehemi në studio, jam me mentor Nazarkon. Mentor, e nisëm me Kosovën në fakt, sepse dhe ishte, është një zhvillim shumë i rëndësishëm që ja vlen të diskutohet edhe sot edhe në ditët që vijnë. Por ngjarja më e rëndësishme ballkanike na ndodh sot në Tiranë. Pra kemi një takim sonte të kryeministrit Edi Rama me përfaqësuesit politik të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Dua të rikujtoj edhe për shikuesit që ky takim mbahet para se Parlamenti i vendit i Maqedonisë së Veriut të duhet të votojë për ndryshimet kushtetuese, që do të thotë futja e pakicës bullgare si një entitet më vete në kushtetutën e vendit. VMRO DPMN opozita maqedonase e kundërshton. Kështu që jemi në një situatë kur votat e shqiptarëve janë jashtëzakonisht të rëndësishme për të bërë atë shumicë që është e nevojshme për të miratuar këto ndryshime kushtetuese. Pra, bëhet fjalë për 2/3, se ne aq ndrohet kushtetuta apo jo. Ja. Ky është një zhvillim jo që të më të rëndësishëm ballkanik, megjithëse kishte disa lajme që ndoshta ishin gjithashtu të rëndësishme, është rëndësishëm natyrisht nga këndvështrimi i interesit kombëtar shqiptar. Sepse thekson rëndësinë e veprimit të sinkronizuar të faktorit shqiptar me Shqipërinë, me shtetin nam në funksion të kujt? Në funksion të përshpejtimit të integrimit të Maqedonisë së Veriut në rastin konkret, integrim i cili kësaj i avancon dhe interesat e shqiptarëve, shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut në veçanti, po dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Pra, Shqipëria është duke luajtur një rol kompaktësues të këtij faktori, duke rritur peshën specifike të këtij faktori në skenën politike të shqiptarëve të Maqedonisë. Kjo është hera e dytë që po ndodh. Zhvillimi i parë ishte një zhvillim që kishte një shkallë më të lartë diskrecioni, domethënë një shkallë më të lartë sekretësie. Po themi nuk kishte tamtame të shpallura paraprakisht, ë, por kishte vetëm një foto të vetme që doli pas ngjarjes. Aso kohë kishte kundërshti publike të forta nga establishmenti qeveritar, qoftë nga presidenti i vendit, qoftë nga kryeministri në largim Gruevski, sepse takimi i parë ishte një takim që zhvilloi në funksion të krimit qeverisë së re. Largimit të Gruevskit dhe krijimit të shumicës të re, ku gjithashtu ishin shqiptarë, faktor kyç. Në rastin konkret, kemi një përpjekje të Shqipërisë, mendoj unë, për të arritur shumicën kushtetuese, e cila do të mundësonte pra çeljen e dyerve të integrimit evropian edhe për Maqedoninë e Veriut krahas Shqipërisë. E kuptoj. Ky është një moment i cili do duhet të shfrytëzohet, dhe këtu e them me atë ekspertizën time modeste për zhvillimet atje, për të rritur cilësisht peshën e shqiptare. Kur them rritur cilësisht, nënkuptoj A, përfshirje në qeveri, pothuajse të gjithë faktorëve të interesuar, apo që do t'japin votën për ndryshimet kushtetuese, do thotë, praktikisht dhe të Aleancës për Shqiptarët, të udhëhequr tashmë nga kryetari i ri Arben Taravari. Së dyti, kjo pjesëmarrje mos jet një pjesëmarrje blanko, pra pa asnjë lloj kushtëzimi, por të formulohen një sër kushtesh që do të shërbejnë në fakt shqiptarëve për të mundësuar pjesëmarrjen e tyre. Së treti, të rritet kompaktësia e faktorit shqiptar në mënyrë të tillë që energjit opozitare mos harxohen për luftra të brendshme, por të harxohen për të avancuar statusin e shqiptarit. Natyrisht me qasje dialektike ku një palë është për zhvillimet shpejta, një palë tjetër është më e moderuar. Këtu Shqipëria ka mundësi që të luajë rol,
Naturisht, unë kam lexuar me vëmendje dhe reagimet e kolegëve të mediave shqiptare atje, Xhelal Nezir për shembull, i cili e shifte këtë zhvillim, këtë takim, këtë darkë të Ramës, si një rast që Rama të theksoi, po themi, autoritetin e vet rajonal, pra është pra e shifte si në shërbim ekskluziv të Ramës. Sigurisht, kjo është në shërbim të kryeministit. Po çfarë të keqe ka nëse Shqipëria ka autoritet rajonal? Eksaktësisht. Exact, jo, pa e shifte, ai shifte. Ai shifte në qasja kritike e Nezirit lidh e shifte pra si personalizim, domethënë kjo është iniciativë e personalizuar pra e Ramës, por jo që ndikon, po them, në një fuqizim të në fakt, rol Shqipërisë. Është një iniciativë e kryeministit të Shqipërisë, kështu që ashtu duhet ta shohim. Mentor, unë dua të vazhdoj pak bisedën pak më vonë, vetëm dua që të lidhemi pak me Prishtinën, ku kemi Ridvan Berishën, gazetar, është kolegi yni. Ridvan, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sonte, e di që jeni në një situatë jo dhe fort të lehtë në fakt. Nuk është kollaj të kesh probleme me presidentin e vendit. Përshëndetje për ju, Dita, për përshëndetje. Ju urojnë një vetë mbarë, një punë të mbarë juve, gjithë kolegëve atje. Gjithashtu. Ridvan, ne njihemi bashkë prej sa u bën tani, që nga vitet, ndoshta 99-2000, kush e mban mend më. Dhe unë nuk mbaj mend që ti të kesh pasur në njerë probleme përveç këti rasti tani me presidentin Osmani, që do të asjarojmë pak se ku qëndron problemi. Nuk besoj që ke pasur me uthejsit e tjerë politik të Kosovës, të paktën që ti e shkërcënuar me padi penale. Ashtë padi për shpifje. Padi për shpifje. Në nivel administrativ, po. Aha, okay. Ndërsa isha mbrëm në një debat televiziv, këto në njërën prej televizionet kosovare, po diskutoj çështja e plagosjes së dy të rinjve serb në Shtërps, një fshat turistik afër Brezovicës. Dhe në frym të këtij diskutimi, maturisht që ndjeshmëria momenti i aktit ndodhi disa ditë pasi u vendosën të hiqeshin barikadat në veri të Kosovës me marrëveshje politike, këtë e konfirmoj edhe Zoti Borrell, përfaqësues i lartë politik i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe të sigurisë, në një mënyrë ajo të konspiroi gjithë këtë momentum raportesh, tensionesh midis Kosovës dhe Serbisë, duke thënë se dyja palët kanë qenë në proces negociator. Në rregull, nuk është proces i jo transparent. Por çështja lindi me presidentin aty kur ta them unë këtë Evropa se ajo dhe kabineti saj ka tërhyrë tek modalitetet e drejtësisë. Duke kërkuar atyre që masën e arrestit me paradikim ta zëvendësojnë me masën e arrestit shtëpiak. Kjo është fjalë për një procesim që rëndon të akuza për sulm ndaj institucioneve shtetërore në veri të Kosovës. Dhe jam dy momente që jam certifikuar se kanë disa orë para që të hitës para i kata të veqë të Kosovës në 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 kritike, presidentja nga një të të Kosovës quët i stëp, dhe këtë se të në pak tësh para i kata do të hitësën. Në ndërë, që është e aty të për. Zotë i Pantis, kompaj në kontinent, në veritë Kosovës, në në masa të me parëpërtë në kushtë i patekuatën, EULEX, kishte rekrutimin e policisë së Kosovës për të ndërtuar të një qita të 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 mbaj përkëtimin në të pritë. Gjitha burimet e Kosova Lajtitme të pasë nushme qoj në destatimet otët të prokurorit autoritetet e drejtësisë për të qetë rrugë parë për shqime barikatave që është endio transparente, kanë të ndosur, në apëtësoj një kusht në objektivës që e këtëm të rrë, bashkësia dhe këtëmbale, për shkëncionim të pituatën që ishte paja sigurit në veritë Kosovës, që po dhe pak të të mënsohet pas arrejtët për nga Shqipja. E këtë. E hatroj të i masë e presidentin, ta që ajo
për një herë, nësa isha unë në debat, kishte bërë të pasës në parët të përdecës një reagim publik, duke të anemruar pa të përshpitje, dhe se është i pa precedent. Tërko që të gjitha zhvillimet politike që në bëdhen në njëte kohër që më barikada në veri, qëtën dhe të ti imaginoni në dëgjime që për zotim tesë do të kemë parveshje. Dhe a me të se situatët aktuale ishtë të ka posër Kosova të një petisë. Një prokuror dhe mund të mërë të një të krimë me shuar para prake që i se vëndsoj masa sigurit para të Kosërit, si këtër kjo. Kur i mëjë e konfirmonë stak, stak që neve në Kosovë na brotë të treta me të një dhe punë për një brotë të burimet, e konfirmonë stak se ka të këtërë presidentja me ekipin e sari, insistoj, për të qedur parmet të për i mirë, nuk të kam thënë të këtë. E qanë, e kuptoj, e kuptoj. Ridvan, kemi pak problem në fakt me linjën e internetit. Të provojmë të shkëputemi dhe të rilidhemi edhe njëherë, sepse duam vërtet të dëgjojmë çdo fjalë që thua. Kështu, me këtë problem që kemi, na ikim fjalët, nuk parim të dëgjojmë ashtu si duhet. Të lutem, të provojmë të rilidhemi edhe njëherë me Ridvan Berishën, ndërkohë unë vazhdoj bisedën me mentorin. Mentor, unë doa të mbes edhe pak, ndërkohë që përpiqemi të lidhemi me Ridvan Berishën. Ajo është që një ngjarje kryesore ballkanike. Po, është në fakt, është edhe prandaj ju ndërpreva pak më përpara, sepse është me rëndësi dhe nuk është hera e parë në Kosovë që ndodhë. Dhe në fakt, padia e presidentes është thjesht sepse është dhënë një informacion që është dhënë realisht në kohë reale, ndoshta pak minuta para se të jepe i vendimi për Pantic, përshikuesit për ta sqaruar, është ish polici serb, i cili u arestua për sulmin ndaj KQZ-s, se kemi diskutuar dhe më përpara, dhe që u morë vendimi, sepse u hoqën barikadat, duke u marë këtë vendim që aji të mbrohet në liri, pra në arest shpije, u hoqën barikadat në veri, pra ishte, si me thënë, win-win situation, si shmë të temi. Ndërko, vetë Ridvani, ka këthyre përgjigje presidentes, e këto do të reja ta diskutojmë ndërkohë që përpiqemi të rilidhemi. Presidentja Osmani pas ka paralajmëruar padi kundër me, ndaj një informacionit të mirë bazuar, që e bashkëndava me publikun. Ju e dini shumë mirë se keni ndërhyrë në rastin Pantic, dhe kështu u arrit marveshja për heqin e barikatave në veri të shtetit. Dhe kjo është ajo që dua vërtet tani të piketojmë dhe të diskutojmë. Nëse nuk e keni informuar kryeministrin Albin Kurti për këtë rast, atëherë çfarë ka mund presidenti Avjosa Osmani? A mendon që kjo është realisht arsyeja e reagimit kaq të ashpër të presidentes dhe të zyrës së saj në fakt? Shkon qofse, unë nuk e njoh rastin konkret me detaje, qofse Ridvani pretendon që është presidente që ka ndërhyrë të gjykatësi. Unë mund të jo them diçka, kur u morë vendimi, kemi pasur deklarimin e Albin Kurtit, kryeministrit, i cili doli edhe tha që kush është ai prokurori gjyqtar, që e merë një vendim të tillë. Okej, të provojmë të lidhemi edhe njëherë me Ridvanin, se do të kemi e sigurt më shumë informacion. Ridvan, besoj tani jemi okej me linjën. Unë sa po lexova në fakt atë që ju keni postuar si reagim ndaj njoftimit, le të themi, të presidencës për padi penale, postis, po dia si me avu emrin. Për shpifje. Ashtu si që kanë thonë në fakt. Edhe juve keni shkruar në fund, thoni, shihemi në gjyq, apo jo? Po që të thëmë tjetër? E qartë. E di qëfar doja të të pyesja, Ridvan, në fakt. Se s'ke emision, pra ndaj do që të shihesh në gjyq me presidente. Po pra, në postimin tënd... Në zarë po që të thëmë tjetër. Exakt. Në postimin tënd kishe një fjali që unë do doja të kishin pak më shumë informacion për shikuesis, se më duket interesante. Thua, nëse i drejtojsh zonjës presidente, nëse nuk e keni informuar kryeministrin Albin Kurti për këtë rast, atëherë çfarë ka mund zonja presidente? E qartë. E shpjegojnë pak më shumë se audienca jo do më zëshmërisht e di se për qëfar bëtja. Më ta konfirmoj për audiencën në Shqipëria atje ku do që në ndjekin, se presioni malë publik mbi presidentin se ajo është notere e kryeministit Kurti dhe asgjë më tepër,
e ka zemruar atë, si pas informacioneve tona, deri në masën, kur ajo me raste dhe tenton ta konsolidoj identitetin e saj të pavarur nga kryeministri Kurti, ashtu si që shihet objektivisht dhe me mandatin e saj kushtetues, por kritikat në rritje për të e kam bërë atë me raste, si me thëmë, linda të modisur ndoshta nga kë momentum. Dhe për çështjen konkrete, me qënë se shohim vlerësime sistematike të kryeministri Kurti, të ministrës së drejtësisë zonjës Albulena Haxhiu, se të njëjtet e ndajnë prengosin se si një gjyqtar i procedurës paraprake ka vendosur ti ndëroj masën e arrestit nga jo me paraburgim në mas arrestit shtëpjak një të dyshuari që akuzohet për sulm ndaj institucioneve të shtetit të Republikës Kosovës. Dhe këto nga një qytet përëndimori Kosovës, në natën kur është arritur objektivisht marveshja, që ka pasur bisedime sekrete, e konfirmoj dhe zdoti Borel, midis Kosovës dhe Serbis, për shtensionimin kritik të situatës sigurisë në veri, atëherë, to duke se është përfshirë, jo duke, po duke se është përfshirë presidentja, me në i sugjerim të aliatëve tanë, nuk duke t'i përmendim me emra, por është përfshirë për të dhënë kontributin që ti qelet rrugë, ti hapet rrugë, e kuptoj, Ridvan, ti të... Përheqin e barikada qyshte, Ridvan, absolutisht. A te bëjo një pyetje Ridvanit? Po, vetëm një sekundë, të lutem të sqarojmë vetëm një pjesë tuaj dhe pastaj e ke pyetjen nga mentori. Vetëm fole për marrëveshje sekrete apo bisedime sekrete midis Kosovës dhe Serbisë në diskutimin e situatës në veri dhe duke u fokusuar në heqjen e barikadave. Tani, a ka qenë presidenti Osmani, sipas informacioneve që keni ju që ka negociuar nga pala e Kosovës, jo kryeministri Albin Kurti? Ka qenë. Se kështu e kuptova të paktën. Ka qenë qeveria Kosovës, e konfirmoj vetë zoti Borel, në një tweet në të ti, duke i përshëndetur palët për arritjen e marrëveshjes pas një procesi të dialogut. Është tweet i zotit Borel, përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme. Ridvan, pyetja është drejt për drejt. Zonja Osmani, zoti Kurti, kush ka negociuar në emër të Kosovës? Kryeministri, qeveria, por në një moment, kokëforësia zotit Kurti me gjas, e ka përfshirë, e ka ingranuar dhe një pjesë të kontingjentit të miqve të ndërkombëtar për t'i dhënë fund zgjidhjes. Zgjidhja u arrit me kushtin që zoti Pantiç, po them, të t'i mundësohet arrestit shtëpiak dhe me qëllim, ai nuk është transportuar në Prishtinë për ta vuajtur paraburgimin ose përqendruar në masën e arrestit me paraburgim, edhe pse Policia Kosovës, Ministria Punëve të Brendshme, Prokuroria, kishte kërkesë të tillë. E kuptoj. Mendor, mund ta bëj pyetjen vetëm të lutem Ridvan, përgjigja duhet të jetë shumë koncize, jemi në minutën e fundit. Po, nëse Ridvani ka informacion për përfshirjen e presidentes, atëherë ky është informacion që bën atë automatikisht fitues të gjyqit. Apo jo. Pra, e dëgjon Ridvan, mendori thotë je fitues automatik. Nëse ti e ke informacionin, sepse ky njohja e faktit, vërtetimi i këtij faktit e bën atë që të demonstroj që nuk ka shpifur. Tani vjen ndërmend një pyetje thjesht kosovar, po ta bëj kosovarçe. Ti ku pe din? Ti ku e din që presidenti e ka ndërhyr? Ke informacion apo s'ke? Po si jo. Sigurisht ka. Informacionet të cilat i ruaj. Dhe unë po them, puna që shihet, shtëpia që shihet, thot një fjalë urt, kallauz nuk do. Nuk do skama, nuk do përtima. Po këta i bën vetë veprimet, më, vetë i bën veprimet. Presidenti a i bëri vetë veprimet, një sa orë para se ti zhëshin barikatat. E u leksi që lëmshëm nuk e transportoj zotin Pantiç. Dhe u tesht nga kokëfërsia, ndoshta e qeverisë në atë rund të bisedime që më mbaj jo transparent, të ndërhynte presidentja për të qelur rrugë marveshës dhe mirë bëri. Unë nuk e di pse ka reaguar, por reagimin presidentja mendoj të pa vend edhe me tonë kërcënimi, natyrisht, e bëri në ndrojen e humbjes së popularitetit të kosovar. Sepse po t'i thuhet presidentit të këndërhyrë për t'a liruar një serb, policë serb, ish policë serb që ka sulmuar institucionet e Kosovës,
nuk përkthehet në popularitet popullor kjo. E qartë, e qartë, e qartë. Edhe e fundit lindë. Po, po, po. Çështja e sundimit të ligjit, gjithmonë mentori e tin, dhe ju, besoj, keni qenë këtu gjatë, gjithmonë ka qenë negociueshme në veri të Republikës së Kosovës. Edhe për sa kohë që ka qenë unë miku, edhe për sa kohë që ishte Oleksi, edhe për sa kohë që ishin qeveritë tona, të më thonë, gjithmonë ka qenë i negociueshëm, po vazhdon të jetë ende i negociueshëm. Po, përfat keq, po, përfat keq. Situata është komplekse, situata është mjaft komplekse në veri. E qartë, e qartë. Prandaj, Ridvan, do doja, po, unë që i kam për vetë presidenti Osmani me ekipin e saj, unë nuk mund të shbëj dot. Ajo ka deklaruar publike nga Isogu, atë që thotë se disa, po, burimet e mia që janë natyrisht që e konfirmoj. Një prokuror i rëndom të Kosovar, një qyshtar i rëndom të procedurës para prakë, si që themi ne, a mendoni se do të kishte vepruar si pas germës së ligjit për... Pa pasur një ndryrje politike, apo jo? Pa pasur një, po ishte mirë, po them që ishte keq. Po mirë që u bë, mirë që u bë. Po mirë që u bë, u hoqën barikadat, u parandalua një plan i servis për ta destabilizuar Kosovën, për ta majtur Kosovën në tension, kështu me radhë. E qartë. Ridvan, falenderoj shumë, do t'jemi përsëri bashkë në Balkan Update, sigurisht ngjarjet atje vazhdojnë të ndodhin njëra pas tjetrës. Kështu që nuk e kemi mbyllur, e mbyllur vetëm për sot. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit, faleminderit nga juve, për shëndetje edhe për Nazar. Faleminderit. Mentor, më duhet të them faleminderit edhe ty, minutazhi ka që ishte. Në fund, ne gjithmonë e mbyllim çlirohemi, sigurisht nga krizat, nga tensionet, nga Ballkani ynë me atë pjesën e Blat, të Gjakut, dhe shkojmë në Mjalt. Çfarë kemi këtë herë? Një gur nga Trepça vazhdon të jetë në një muze shumë të rëndësishëm të Vjenës, dhe vazhdon atje të jetë me atë sigletën i themin e me gjuhën e televizionit, Jugoslavien në gjermanisht. Nuk është ndruar akoma, edhe pse Jugoslavia ka vdekur ka kaq kohë. Pikërisht me këtë material të lezetshëm për ta mbyllur me energji pozitive, do ta mbyllim Ballkan Update edhe për sot, duke ju falenderuar për vëmendjen, ju rikujtoj që do shihemi përsëri nesër.